Këto janë reagimet emocionuese të Arben Kurtit, kur Safi Ora News u kthye për herë të dytë në shtëpinë e tij. Okej. Lutja e nënës së 45 vjeçarit, që ai të kishte një karrocë, tani u plotësua. Pas transmetimit të shqetësimit në Ora News, 10 telefonata mbërritën në redaksi e shumë qytetar u solidarizuan me rastin e Arbenit. Këtë kronikën. Tani më këto pamje janë vetëm e shkuara. Nga sot, Arbeni do të qëndrojë në këtë karrocë të dhuruar nga një emigrant shqiptar në Gjermani. Falënderoj Ora News-in, me gjithë gazetarën, për respektin e djalit tim, se erdhen më prunë karrocën, e në ato se më kanë nimue, i nimoft Zoti. U qëftë Allah për mua se kanë më nuk për djalin tim. Gëzimi për këtë familje nuk mbaron këtu. Këto janë disa lek që ti, do me thënë, do t'i menagjoj mami jot. Do të... Sa do t'i blesh? Do t'i blesh kostumin, sa që qesh ta e më dorë me jutit. Kostum, do t'blesh një kostum. E një kolore? Për drozojnë, për qenë transparente dhe me publikun. Këtu janë 300.000 lek të vjetra, që janë dhuruar nga një qytetar i krye qytetit, apo sa fat për Benin. I rujt zoti. Urdhëro, meri janë tuat. Edhe pse ndima është modeste, ky është një fillim i ri për Arbenin dhe nënën e tij.